Ne u informuam, se tani nuk dimë këta kur janë bashkë, kur janë veç e veç. U informuam që opozita është tërhequr nga të gjitha nismat e veta. Po një sekondë, më na e sqaro, do e sqarosh ti, ç'ke ti, pse nxiton? Se ju kur jeni bashkë, kur i ndajeni, si. Dakord, a bashkë jeni, shumë mirë, po e shoh që keni mbetur vetë, tamam. Të po tani ne na thon, na informon zoti Blushi që nuk është tërhequr nga nisma. Atëherë nuk kemi si të kalojmë votim pa diskutuar dhe nismën e zotërisë. Jo, po s'ka votim, se s'ka, po s'ka, nuk ka votim, votimi u krye 90 vota. S'ke votuar për vete. Kështu që, zoti kryetar, na e sqaroni këtë dhe vazhdojmë diskutimet me çështjen që na thotë zotëria. Ose je tërhequr ti? A je tërhequr? Shkore. Atëherë, ka një gabim. Një minutë, për çfarë bërtet? Për çfarë bërtet? Për çfarë bërtet? Një minutë, ka mundësi të dëgjosh sqarimin? Mirë, mos e dëgjo sqarimin. Sqarimi është ky: projektvendimet votohen në fund, mbasi përfundon diskutimi i projektligjeve. Projektligjet e tërhequra nuk janë 2, nuk janë 3, janë 2. Kështu që, ndjesë për një gabim, për një lapsus! Projektligji “Për një shtesë në ligjin nr. 92/2014 “Për tatimin e vlerës së shtuar në Republikën e Shqipërisë’, i ndryshuar”, nuk është tërhequr, nuk është kërkuar të tërhiqet. Kështu që, janë vetëm dy projektligjet. Ore, je në vete ti, apo jo? Si mund të kërkosh procedurë? Unë jam në mes të fjalës, ti do procedurë. Çfarë procedure do? Po, jam në mes të fjalës. Jam te presja, nuk kam shkuar te pika. Ulu aty! Pra, projektvendimet do të votohen mbasi të përfundojë diskutimi i projektligjeve. Kemi një projektligj, i cili nuk është hequr nga rendi i ditës, sepse ishin vetëm dy projektligje të tërhequra. Do të korrektohet një gabim, u lexua gabimisht. Nuk ka kërkesë të mbështetur me firma për tërheqjen e projektligjit “Për një shtesë në ligjin nr. 92/2014 “Për tatimin e vlerës së shtuar në Republikën e Shqipërisë’, i ndryshuar”. Pra, do të rimarrim procesin e votimit të projektvendimeve vetëm pasi të përfundojë diskutimi i të gjitha projektligjeve në rendin e ditës. Kemi një projektligj në rendin e ditës, që sapo e lexova. Atëherë, referuar nenit 73, pika 2, të Rregullores, pyetje për projektligjin? Nuk ka. Fillojmë diskutimin. Urdhëro, pyetje! Mos bërtit! Mos bërtit, vazhdo pyetjen. Pyetje, zoti Shehaj! Kam pyetje. Cili është projektligji? Ore, më falni, zoti Kryetar, tani, këtu ka mbetur akoma e bllokuar, është akoma votimi. Jemi në votim. Unë nuk kam as mundësi të shikoj projektligjin këtu, sepse është e bllokuar. Kështu që, ju lutem... Shfaqet projektligji, që ta shikojë zoti Shehaj. Atëherë, po jemi në votim, zoti Kryetar. Të korrektohet gabimi për fillimin e procesit të votimit, pa mbaruar diskutimi i projektligjeve. Iku, e ndërpreu votimin. Ishte gabim, ishte gabim. Ishte gabim. Nuk mund të fillojmë procesin e votimit për projektvendimet pa mbaruar diskutimi i projektligjeve. Kaq është. Tani doni të kapeni pas fijes së barit. Ishte gabim. Më falni, zoti Kryetar, cili ishte gabimi? Se nuk e kuptuam. Ishte gabimi që kaluam procesin e votimit pa përfunduar diskutimi i të gjitha projektligjeve, sepse nga tre projektligje, dy ishin tërhequr, i treti jo. Ky ishte gabimi. Pra, Cilët janë tërhequr dhe cili jo, zoti Kryetar? Nuk është tërhequr projektligji “Për një shtesë në ligjin nr. 92/2014 “Për tatimin e vlerës së shtuar në Republikën e Shqipërisë’, të ndryshuar”. Është një nismë, një projektligj nga Grupi Parlamentar i Partisë së Lirisë. Ne sapo votuam ndryshimin e rendit të ditës, ju listuat dy projektligjet që u tërhoqën. Ç'lidhje ka ky? Nuk është tërhequr, është në rendin e ditës. Po kush tha që nuk është më në rendin e ditës? Ça janë këto? Shpall rezultatin. Zoti kryetar, ishim në votim. Ishim në votim. Kemi një rend ditës, rendi i ditës kemi, përveç atyre dy projektligjeve, kemi dhe projektligje të tjera. Kemi projektligjin... Qetësohu, qetësohu. O, Taulant, qetësohu, qetësohu. Qetësohu, po unë e di që ju bëni ça të doni, po ta marrin vesh qytetarët që ju bëni ça të doni dhe në këtë rast. Ju do ta bëni, po ta marrin vesh që në këtë parlament fillohet votimi, kur shikoni që nuk keni vota, thoni e ça kemi bëmë shaka ne e tërheqim fare, fillojmë nga fillimi. Ta marrin vesh, o pastaj ju do ta bëni këtë gjë. Po të paktën ta marrin vesh. Tani, zoti kryetar, rendi i ditës ka ligji për akcizën në Republikën e Shqipërisë, për një shtesë në ligj për tatimin e vlerës së shtuar në Republikën e Shqipërisë. Këtu ka disa. Si ikën dy. Po, po. Më fal. Të lutem, të lutem. Atëherë, jo, nuk ka dy, ka shumë më shumë. Por kjo nuk ka, po kjo nuk ka rëndësi. Ajo që dua të di, zoti kryetar për jush. Ore ta marrim vesh, qetësoni, ta marrim vesh. Ç'a keni ju? Pse shqetësoni? Unë dua të kuptoj, zoti kryetar. Ju ndërpret votimin në mes sepse maxhoranca nuk ishte votat? Zoti kryetar, këtë kishim në votim, në një moment caktuar pam që po numëronit njëri tjetrin, u habitët sepse dhe deputetët të opozitës nuk votuan me ju, nuk bashkuan votat me ju, nuk kishit numrin, po se ka filmime, nuk është se mund të mohoni edhe këtë gjë. Ka filmime. Pat njëri tjetrin, si t'ja bëjmë, si t'ja bëjmë, ndërprite votimin. Këtë keni bërë, zoti kryetar? Atëherë edhe një herë, zoti Shehaj. Edhe një herë. Ta përfundojë fjalën zoti Shehaj. Ne si deputet, prandaj bën thirrje kryetari sot si fillim prezenca. Secili prej nesh ka të drejtë. Jo, jo, ne nuk ne nuk jo, jo, ne nuk votuam. Nuk votuam. Nuk vot. Atëherë, këtë të jam brosht. Zoti kryetar, duam një përgjigje. Keni ndërprer votimin në mes sepse mungonin numrat e maxhorancës? Kaq. Atëherë, megjithëse nuk është detyra të të përgjigjem tre herë, po të përgjigjem. Madje më duket është hera e katërt. Nuk është ndërprer votimi për çështje numrash, sepse në sallë janë më shumë se 70 deputetë dhe natyrisht nëse je në sallë je prezent, nuk mund të thuash, nuk mund të shfaqesh prezent kur do të flasësh dhe jo prezent kur duhet të votosh, se është detyrim. E para, e dyta, projekt vendimet nuk votohen pa mbaruar diskutimi i projekt dhe votimi i projekt ligjeve. Ju thash që u ndërpre procesi i votimit të projekt vendimeve, sepse ky dhe ky ishte gabimi dhe duhet pranuar është gabim njerëzor, kishte ngelur dhe një projekt ligj pa u diskutuar dhe votuar. Projekt ligji për një shtesë në ligjin numër 92/2014 për votimin e vlerës së shtuar në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar, i cili gabimisht u konsiderua si pjesë e nismave të tërhequra nga deputetët. Nuk ka kërkesë për tërheqje të këtij projekt ligji, ndaj do të vazhdojmë me këtë projekt ligj. Sapo të përfundojë diskutimi dhe votimi i këtij projekt ligji, do të kalojmë te procesi i votimit të projekt vendimeve. Projekt vendimet nuk mund të votohen pa mbaruar, pa i ardhur radha, pra pa mbaruar projekt ligjet. Kjo është arsyeja pse u ndërpre procesi i votimit të projekt vendimit. Faleminderit. Urdhro. Zoti Blushi. Zoti kryetar, së pari më vjen keq që shpërdoroni funksionin tuaj për të mashtruar publikisht. Dua t'ju lexoj nenin 57 të rregullores, meqenëse ju s'keni kohë ta lexoni. Me fillimin e votimit nuk lejohen diskutime dhe nuk jepet fjala deri në shpalljen e rezultatit të votimit. Votimi, thot rregullorja, kryetar, nuk mund të ndërpritet për asnjë arsye. Ju votuat, unë e kam këtu listën, jeni 67 deputet në sallë, doni t'jua lexoj listën? Kush ka votuar? Sepse çfarë ndodhi? 83 djellat u zhdukën, u venitën dhe jeni në sallë 67 deputet. Doni t'jua lexoj emrat? Kush ka votuar? Keni guximin, pranoni shkeljen e Rregullores, pranoni trajtimin e Kuvendit si plaçkë personale, por Rregullorja është këtu. Votimi u krye, na thoni rezultatin e votimit. Në qoftë se ju nuk keni guxim, unë po jua them kush ka votuar pro. Jeni 67 deputetë. Pra, praktikisht u rrëzuat si mazhorancë ilegjitime që jeni, se s'keni votat as për të kaluar një projektligj për organikën e KQZ-së. Pra, në votim morën pjesë zoti Peleshi, zonja Furxhi, zoti Malaj, zonja Ibrahimaj, me radhë, zoti Balla, Çela, Kume, Pashaj, Manja, Mara, Pacaj, Çaushi, Komici, Korreshi, Kadeli, Sinaj, Ekonomi, Beleri, Elezi, Braçe, Bylykbashi, Mile, Malaj, Balla, Kuko, Kushi, Klosi, Spahiu, Manastirliu, Hoxha, Nikolla, Dhima, Mila, Muzhaqi, Hasani. Në fakt jeni të gjithë Diella, po për respekt po jua lexoj, se jeni Diella të gjithë. Çuçi, Spaho, Sinaj, Jahaj, Gjuzi, Danaj, Klosi, Brahimi, Lasku, Budini, Llajo, Jaho, Haxhiu, Dyrmishi, Rexha, Gaxho dhe Nako. Jeni 67. Rregullorja është e qartë, kryetar, nuk e ndërpret dot votimin se do ti. Neni 57, lexo dhe pranoni dështimin si një mazhorancë Diellash që jeni, që u venitët sot. U venitët. U venitët. Shkelja e Rregullores është fakt, kryetar, dhe nuk mund të gënjesh. Të thuash nuk morën pjesë në proces votimi, kur gjithë shqiptarët e panë që të gjithë morët pjesë në votim dhe nuk kaluat numrin 67. Faleminderit. Më fal, po ju ku e patë rezultatin, se ju nuk ishit prezent? Ju nuk ishit prezent, apo jo? Ishe prezent? A ishe prezent? Atëherë, po të numërosh dhe veten dhe grupin tënd, janë numrat. E para. E dyta, procesi i votimit përfundon kur lexohet fjalia “Procesi i votimit mbyllet”. Nuk pati një proces votimi, ndaj dhe nuk mund të flasim për rezultat të procesit të votimit. Atëherë, në bazë të nenit 74 të Rregullores, prezantimi i projektaktit nga deputetët e Grupit Parlamentar të Partisë së Lirisë. Kush e do fjalën? Kush e do fjalën për prezantimin? Atëherë, fjalën nuk e ka kërkuar. Jo, fjalën për prezantimin, një minutë. Fjalën për prezantimin e projektligjit. Ju nuk jeni iniciues i projektligjit.